Tani që vërejtjet e Komisionit të Venecia supranuan gjërësisht edhe nga ta që kritikonin draftin ekspertve, Fatmir Xhafës nuk imbetej tjetër vetë se të mbronte të punën e njerëzve që kishte thirrur vetë për hartimin e reformës në drejtësi. Komisioni i Venecias në raportin e ti, në asnjë faqe dhe në asnjë rjesht të ti, nuk rëzon do një nga amendamentet. Për kundrazi, mbështet shumicën e amendamenteve dhe zgjidhjeve të dhëna nga ekspertët e nivelit lartë, dhe është rasti për t'ju thënë atyre një faleminderit madh, dhe i jep disa sugjerime se si mund të përmirësohen më mirë. Mbështetjen që reforma në drejtësi mori së fundmi edhe nga opozita, gjë që spostoi vëmendjen drejt saj, kryetari i Komisionit të Posaçëm Parlamentare komentoi me ironi. Ndje mirë që dhe ata që dje deri dje kanë folur dhe çfarë nuk kanë folur, kanë gjuajtur me fjalë guri ndaj reformës, procesit, njerëzve që kanë punuar në të dhe produktit të nxjerrë prej tyre, sot janë duke vrapuar të bëhen pjesë e saj të rreshtohen për krah reformës dhe reformatorëve. Mirë se vini në trenin e reformës. Ndërkohë që demokratët ngulin këmbë se Komisioni i Venecias mbështeti shqetësimet e shprehura nga opozita, Fatmir Xhafaj ofron një interpretim alternativ, kur vëren se Partia Demokratike erdhi te fjalët e shprehura muaj më parë prej tij. Është një lajm shumë inkurajues i fund vitit, fakti që Partia Demokratike e ka përqafuar publikisht dhe pa ekuivok iden ton të ditës së parë të punës që në nisje të këtij proces lidhur me reformën në drejtësi, se Komisioni i Venecias është pika më e sigurt e referimit për një reformë të thellë dhe gjithëpërfshirëse të drejtësisë. Xhafaj është i vetëdijshëm se drafti ekspertëve të komisionit nuk është kritikuar vetëm nga opozita, por edhe nga alatët e tij të LSI-së. Ndaj këtyre të fundit, gjen rastin të rifriskoj kujtesën. Kur nisi ky proces, nuk e nisi Partia Socialiste në sensin e miratimit të saj. E gjithë majoranca e ka votuar të proces. Dhe Lëvizja Socialiste asnjëherë nuk e ka lënë karrigen bosh në tryezën e komisionit të punës. Sa për kritikat që vijnë nga gjyqtarët dhe prokurorët, Fatmir Xhafaj e cilësoi normale në kushtet kur reforma në drejtësi prek interesa.